Fitore që më ka shiju mua tepër se të rëndeshët e tjera. Jo për faktin sepse ishte loja ndoshta më e mirë, por sot ka dalë në pa aja që ju kam kërku që është në ditën e parë që jam trajnektuar shpirti, garës, karakteri djemve, që është notat maksimale, bravo i qoftë, zemër, shpirt, karakter, njëri tjetrit, me të vërtet sa t'jam i mushur. Ne jemi në fazën që na duhen pikët. Në klasikja normalisht që është një ndeshje që është më shiju, kishte gola, kishte emocione. Thash, lujtëm, pësum një gol, 10 minutë e para nuk e gjetëm vedim, karakterit djemve bani që ta kthejmë 2-1, dhe pjesën e dytë Kartela Kuqe na bani shumë dam me thënë drejtën, por jo edhe krejt dam, sepse rujt me Kallakun, rujt me Murataj nuk i fut me në loj, njën e nëzor me tjetër se fut me në loj, se jo çdo keq që vjen në bë keq. Lujt me mirë, arritëm me shënua golin e tretë, nuk ka se Tirana kishte raste shumë që përna vete, po çagullot e topin, po djenë bane një murt pakalushëm dhe bravo qoftë. Kjo është shpirti, zemra, karakteri që unë kërkoj në fush. Falenderoj po fund tifozat që na kanë mbështet nga minuta e parë deri në minutën e fundit. Mendoj që është probleme, mendoj që kena nevojë për ta sepse janë pjesë e ngushtë e jona. Mos harroni që ky ekip dhe këto lojtarë ishin gjatë gjithkohës kanë luajtur gjitha ndeshjet deri tash, ngarkesa aty ishte e madhe. Mungon Bismarck, mungon Murataj, mungon Çato, mungon Dros, që them që do t'i kem shumë shpejt në ekip, ndoshta 2 prej tyre që ndeshjen tjetër. Kështu që unë them që do vinë ditë më të mira për ne. Po tjetër që ka një Chelsea që është bile aty janë 20 Chelsea, 20 futbollistë të mi janë tonë Chelsea.